Ndërmarrja e ujësisë kanalizimeve Shkodër nëpërmjet një dëgjese publike prezantoi planin për rritjen e tarifave dhe çmimin e ujit të pishëm dhe shërbimeve duke filluar nga viti 2018. Duke qenë se dëgjesa e parë kishte dështuar, kjo ishte dëgjesa e dytë, por edhe kjo me një pjesëmarrje të pakët qytetarëve, pasi duket se njoftimi ishte mjaftuar me një status në rrjetet sociale nga ndërmarrja e ujësisë. Shkodranët u shprehen kundër kësaj rritje duke dhënë edhe arsyet. Ku është e përqendruar më tepër kjo shkallë amortizimit? Nga furnizohemi? Nga dobranqi pika që nërët dobranqi u thandër të tjera që nuk ka rjolli, që dikur Shkodër ka përfitu nga rjolli. Tësh, e sa është volumi i objektit që prallon? Ky volum përkon më konsumin, sa humje ka? Ku janë humjet matë theksume? I keni bëthirje popullit që marrën këtë plani? Për çmimin e ujit, në rrit çmimin. Është një pyetje se më thon dikujt, a do rrit me dek? Me rrit çmimin, a do rrit vdekje? Pse s'na çoni ujin me tubacionet e reja, që apo tan kë investim? Vetëm i sarqines keni me sjell, edhe një me myll. Drejtori i ndërmarrjes së ujësisë kanalizimeve Mark Molla e quajti unifikim dhe jo rritje tarifës me njësitë administrative të qytetit. Rritje tarife është 10 lek për qytetin, pra që do të thotë, enti nga 40 lek që ka qenë, ne kena propozu që të shkojnë në 50 lek, por e thëmë unifikim tarife se në qovë se njësit administrative dhe rarajisht marrin ujë ma pak dhe nga ujësielsa të amortizum, këtë nuk kena pse mjarëm shej as njenit, dhe njësit administrative sot trajtohen me vlerë të çmimit ujë me 50 lek, dhe për në këte prizëm kam thanu nashtë unifikimi tarifës ujë, pra në qytetit ne kena kërku një rritje 10 lek për metër kub. Ky argumentimi i Mollës, por edhe dëgjesa në tërsi nuk mori vlerësimin e përfaqësuesve të entit rregullator të ujit. Por dëgjoj drejtorin që tha dy herë nuk kemi për rritje tarife, por unifikim tarife. Në qoftë se nuk kemi për një rritje tarife dhe domethënë kush dallimi mes kësaj që thoni, rritje tarife dhe unifikim tarife. Në qoftë se s'ka rritje tarife, atë nuk do duhet të ishte bërë fare kjo seancë. Për ta dëgjuar, mua më vjen shumë keq që populli i Shkodrës nuk ka ardhur. Realisht më vjen keq. Duhet të ishin ardhur dhe të mos të ngrihen për dëshira dhe për teka kote, por të vinë dhe të dëgjojnë për çështjet kryesore të jetesës së tyre. Dhe thjesht dua ta di, është rritje tarife apo nuk është rritje tarife? Nuk jemi të interesuar që të bëjmë një seancë formale. Realisht nuk po bëhet formale në kuptimin që po ka debat edhe po ngrihen shqetësime dhe kjo seancë është për konsumatorin. Dhe ndërmarrja duhet të jetë në pozicionin sa më sqarues, sa më transparent ndaj asaj që pretendohet rritje tarife. Kjo ndërmarrje mulon 43% të territorit të bashkisë Shkodër me shërbime, ku paguajnë 77% e 26.000 konsumatorve që kanë kontrata për vitin 2017, ndërsa çmimi për metër kub nga 40 lek tashmë është 50 lek.